Vullneti i kryeministrit Zoran Zaev për të zgjidhur kontestin me Bullgarinë është në favor të ardhmërisë së vendit dhe hapjes së negociatave, vlerëson partneri i tij i koalicionit Ali Ahmeti, i cili intervistën e fundit të Zaevit për mediat bullgare e sheh si sakrificë të karrierës politike. Unë vlerësoj që kjo është një rrezik sakrificë personale zoti Zaev për të rrezikuar karrierën e tij politike për të thënë gjëra ata që drejt për së drejti, me qëllimin më të mirë që mirë të bëhet për vendin, mirë të bëhet për shtetin, mirë të bëhet për qytetarët. Intervista e Zaevit ngjalli reagime sepse, siç thot analisti Arben Ratkoçeri, deri para disa vitesh flitej për rrënjët e lashtësisë së kombit Maqedonas, kurse me deklaratat e tij kryeministri del nga klishet. Kjo reflektohet në këtë reakcion kaq të madh që kishte shoqënisë maqedonase, që për mendim timi, nuk jam historian, për shkak një deklarate të zotit Zaev që ishte ndryshe nga klishetet deri tashmë. Ratkoçeri po ashtu tregon se ka informacione jo të plota se është arritur marrëveshje me Zaevin dhe homologut të tij bullgar Borisov dhe se intervista e tij është pikërisht në funksion të kësaj për të relaksuar atmosferën. Historiani Zeni Mazlami vlerëson se varësisht nga suksesi ose mos suksesi i zgjidhjes së kontestit, Zaev do të paguajë tarifë të lartë. Në Bullgari po të marrim ato rezolutat të cilët i ka votu parlamenti, nëse nuk gaboj ka pas një ose dy votat përmbajtura. Kurse e kemi spektrin politik në destitunifikum, kurse këtu kemi ndarje. E nuk di se nuk merrem me politik. Po, aktive për me ditë se do të përfituan të Zoran Zaevi ose do të humbiste. Po një tarif të majme, mos suksesi ose suksesi do të ketë. Nga ana tjetër, historiani Fatih Seni thot se kontesti me Bullgarinë nuk është më i vështirë se sa ai që kishte Maqedonia me Greqinë. Shton se kontesti është i përbashkët për maqedonasit dhe shqiptarët. Ne bashkë me këta kemi ngesur, apo jemi ngatruar në këtë baltë balkanike dhe nuk mund shkojmë përpara. Domethënë, do të çlirohen nga ky kompleks se fundja ne jemi këtu bashkë. Nëse ato ngecin, ngecim ne. Bilëm, mund të them thojza, nëse ata na kanë akuzuar se na keni marrë në qafë për shumë ofendime që u bën gjatë kalorës, tani ne mund t'ju themi se ju po na mini në qafë dhe na mbani peng këto. Iseni konsideron se duhet bërë presion që pala maqedonase të lëshoj pe, sepse nuk ka mundësi që 100% të përvecohen figurat historike që pretendohen, por nga ana tjetër edhe bullgarët duhet të jenë fair në këtë proces, duke mos e bllokuar rrugën europiane të Maqedonisë së Veriut.